Mos t'jenë tabu tem të spjegojmë rinis. Mund të fillojnë jetën seksuale, po është mirë, mos me fillu para moshës bile 15 vjeqare. Së paku. Ideale është 9-18 vjetë në asnjë mënyrë, por ideale s'ka kur gjë në botë. Nëse fillohet, kanë fillu, po ti mësojmë, se mos t'i ndrojnë partnerë seksual. Po nëse edhe ajo në vjenë, ti mësojmë se duhet të përdorin mjete mbrojtëse qoftë për shtazani të padëshiruar, e sidomos për mbrojtje nga smundjet seksualisht transmetive. Pse? Për deri sa të shumë kancere nuk dihet strikt etiologia pse vinë. Mendohet, i është për shembull anamneza familjare, rastet gjenetike, përdorimi i barnave të ndryshme, mirë po saktësisht, etiologia e kancereve, përveç në kancerin e qafës mitrës, që ndërlidhet me infekcionet HPV ose HPV, që është diku 90% e garantume, kanë etiologji ose përardhja kancereve tjera mundet prej shumë, po saktësisht kush e shkakton prej shumë etiofaktorve, po saktësisht kush e shkakton nuk është ende e skjerume. Por çka mund të dim? Për me parandalu, mos t'jenë tem tabu, thash, spjegimi për që nga rinia prej jetës intime ose jetës seksuale, nëse fillon jeta seksuale, flasë për parandalimin e kancerit të qafës së mitrës. Është kancer që merr jetë ende te na, po është kancer që mund të shërohet. Është kancer i cili mund të zbulohet shumë herët. Me çfarë metoda? Me më të thjeshtat të mundshme. Me më të thjeshtat, me metodat me një vizitë ginekologjike pa dhimbje, me marrje me një pamuka, me një brush, citobrush, të disa qelizave nga qafa e mitrës brenda dhe jashtë saj, edhe me shiqu një patolog.